Shtëpia e shtetasit Stak Arra në fshatin Gru Dere të Shkodrës është shkrumbuar plotësisht mëngjesin e së martës. Dyshohet një goditje tensionit elektrik si shkaku kryesor i djegës së shtëpisë. Të afërmit shprehen se ka mbi 30 vite që nuk është bërë asnjë investim në rrjetin elektrik në këtë zonë. Në fatkeqësi edhe të natyrës, por edhe robi ka vënë këtu. Pse? Elektriku. Ka rrymë elektrike që nuk matet me as me gonometra që i thonë, me qa, as i sen. Si ven, s'ka bun kush dojë që ishtë që kënë ardhën këtë vene dherën sëtë. Për sa vjetë? Unë kom ardhën 93 shë njëtu. Unë, s'ka bun dojë vetëm tëna me forzatora, me shtylla, me tel, me transformator, me pare të thotë. Pare do burra, pare do të futan bërkë. I paguaj me dhe paret, po me të bun kush dojë në të ajo. Tënë qa shefti rjetë elektrik tëne ka bun populli me dirës të balit. Tëna me pare, tonat, si shtetë, vetëm për me gjëvat, as i sen djetër. Êshtë kur kanë ardhë vajza, mesa, i ka thonë hajde se ta djekë diqa men. Së kanë vënu fjallë të atërë, ka kapta në shpija. I fotë kurante, se s'ka pas shumë e djekë djetër zha. A e ardhën zjarë fikset? Po, fillë. Po, shumë shpejt kanë ardhë, po djekë ashtë gjithë shka. Stak Arra jeton në Itali, tre ditë më para është kthyer për të qëndruar disa kohë në fshatin Gru Dere. Në momentin e rënjes së zjarrit, për fat të mirë, ai ka qenë jashtë ndërsa është njoftuar nga mesa e tij, e cila ndodhej në dhomat tjera të shtëpisë. Sipas tyre ka qenë ndërhyrja në kohë e zjarrfikësve që kanë bërë të mundur lokalizimin e zjarrit dhe shurjen e tij. Sipas ekspertëve, shkak është shkëndija elektrike, si pasojë tensionit të lartë që ka shkaktuar fillimisht djegjen e pajisjeve elektrike më pas edhe të gjithë shtëpisë.